Edhe njëherë mirëmbrëma të nderuar miq, takohemi me të pashoqë në këtë pjesë të dytë, siç e lançuam në hyrje të pjesës së parë. Do të vazhdojmë analizën mbi ngjarjet dhe zhvillimet politike, por jo vetëm të ditëve që lam pas. Kryelajmi, aq sa mund të quhet i till, tubimi i kryeministrit dhe kryesocialistit Edi Rama në Athinë, por jo vetëm. Për këto dhe të tjera, unë do të bisedoj sonte në studio me Endrit Shabanin, kreun e Nis Mësturje. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. E nisim pikërisht këtu nga tubimi i Edi Ramës në Athinë. Fillimisht komentojmë, po themi, pjesëmarrjen. Pjesëmarrja ishte masive, por 5.000, 6.000 veta, numrat janë të ndryshëm në interpretimin e gjithë se cilit, po pastaj nga emisionet ndryshme investigative doli që administrata me hire me pahirë kishte shkuar në Athinë. Ishte pjesëmarrje bioemigrantës shqiptarë në të vërtetë në Athinë, siç e propagandoi kryeministri apo? As kam qenë aty, as nuk jam hetues, po me aq çka kemi parë është interesante për ta zbërthyer. Pra, fjalimi i kryeministrit ishte emocionues. Ti e dëgjon patriotik. Po e dëgjon që flet për hallat reale të shqiptarëve të Greqisë. Edhe në një farë mënyrë të emocionon. Pastaj kur ndalon dhe pyet që ky që më ma fjalimin kush është? Sepse nëse atë fjalim do të kishte mbajtur në 2013-ën kur ishte kryetari i opozitës, 10-0. Perfekt. Kur ti mendon që ky ka 11 vjet kryeministër, nuk mjafton vetëm ti përmendësh hallat atyre. Duhet shohësh edhe çka ka bër. Sepse ky është thelbi i shtetit shqiptar. Thelbi i çdo shteti është të mbrojë qytetarët e vet brenda apo jashtë territorit. Dhe ke qenë në fillim të që në preambulën dhe në nenet e para të kushtetutës, ky është roli i shtetit. Dhe në fakt ata janë praktikisht. Mirë, çdo kusht e bën këtë pyetje se ti ishte ashtu salla do të ishte bosh. Atëherë, sepse salla deri rikthehemi, po okay. E kam fjalën tek mesazhet dhe ke sjellja. Pra, kryeministri nuk matet vetëm me fjalimet, matet edhe me veprimet ose më saktë matet me veprimet. Çfarë ka bërë qeveria e tij? Dhe ai duhet bëj një bilanc. Po nga çfarë muam rezulton edhe si njëri që kam jetuar në diaspor për gati 10 vjet. Kur je jashtë, shqiptarë që janë jashtë Shqipërisë janë të braktisur nga ambasadat e shtetit vet. Ktu ambasadorët dhe punësimet në ambasadë shpesh janë çoka. Janë nuk janë si produkti as i karrierës diplomatike, as si produkti një aspirate për t'i shërbyer shqiptarëve kudo që janë në botë. Ambasadat nuk i përgjigjen, nuk i mbrojnë interesat e qytetarëve, ajsa që shumë shqiptarë që janë jashtë preferojnë të ndrojnë emrat apo të bëjnë lloj-lloj akrobacirash për të marrë një pasaportë në një shtet tjetër sepse pasaporta shqiptare nuk i mbron. Në fakt shumë vinë edhe në Shqipëri marrin pasaportat tuaja vetëm që të marrin mbrojtjen nga një shtet tjetër se shteti jonë nuk i mbron. Kështu që duhet ndar fjalimi Edi Ramës si bilanci Edi Ramës për mbi një dekadë për emigrantët shqiptarë është zero. Mendoj që është shumë i ulët, pra bilanci është negativ, nuk ka bërë asgjë. Dhe vetëm do mjaftonte fakti që ai shkoi atje pa ju garantuar ose të paktën pa ju premtuar se kur ata do kenë të drejtën e votës. Pra shqiptarët e Kosovës sot që janë në diaspor votojnë. Shqiptarët e Shqipërisë janë komshitë e tyre, nuk votojnë dot. Ndërkohë që është një premtim i dhënë nga Edi Rama ky kur ka qenë në opozitë. Pra minimalisht o ti kërkon të ndjes që 11 vjet i ka gënjur ose të paktën të thoshte. Ju përul pra në gjunj. Për çfarë? Përfshinte me akull pa kjo. Ju përul që pse i kanë lënë vetëm, ju përul pse nuk i dha mundësinë votës. Pra, prandaj duhet ndar emocionet e fjalimit që këtu skeçi çfarë ti heqësh sepse janë fjalim emocionues me nota patriotizmi. Po ndërkohë bilanci është zero dhe ata të cilët pra përmendi operacionin fshesa. Po. Tani qeveria e atij që ka bërë atë operacion fshesa, ai ka një buz sot për shkak të Edi Ramës në Shqipëri. Sigurisht. Pra, ja ti kryeministrit aktual të Greqisë, po. Tani duhet bërë një lloj analize këtu, pse meritonte buzin ai dhe a duhet ndar fshesa nga arsye pse i është dhënë buzi? Kështu që kjo është pjesa e parë. Lidhe me pjesëmarrjen tani, marrim mirë qenë atë që thonë që kanë nxjerrë emisione investigative, të cilët në fakt e kanë nxjerrë me prova, pra kanë filmuar njerëz që thonin dhe ke pas dhe foto që ka ndalë të ato buzu që janë nisur nga Shqipëria. Pyta që shtojnë është, pse ka pas nevojme marrë nga Shqipëria? Ka 700.000 shqiptarë në Greqi. Po për mos rezikuar... Ka pas mjaftushëm njerëz atje. Po shlikun. Pra, pse të njëjtë struktura nuk i ka njëtë njerëzit atje?
Por i kanë gjetë Shqipërinë. Dhe ai e di, është i vetëdijshëm për bilancin që ju folët, kështu që unë nuk besoj që është vetëm ajo. Është naiv të mos mendoj. Nuk besoj që është vetëm ajo. Po cila është? Unë besoj që në Greqi ai nuk merr dot njerëz që ti kërcënojnë me vendin e punës. Nuk merr dot njerëz që ti paguajmë nga 50 euro për të hartë në sallë. Pra, kjo është arsye pse ai është interesuar që të votojnë, që të mos votojnë shqiptarët e diasporës, sepse nuk i ka dot në kontroll. Dhe fakti që sallën e mbushme ata që ka këtu, të cilët janë në një listë patronazhistësh, tregon që këtë kontroll ai se ushton dot atje. Pra nuk atë presion që mund t'i bëj një shqiptari që punon këtu për administratën, nuk ja bëdot atje. Dhe kjo është arsye pse këta nuk e duan votën e diasporës. Kjo është arsye pse ai shkonin mban fjalime, por nuk i le të votojnë ata. Pra, ju komunikon, por nuk dialogon me ata. Kështu që në këtë pikë, kjo tregon edhe një herë tjetër se si këta qëndrojnë pushtet, pra nuk bindin më. Dhe këtu pastaj mua më kujton të ndjerin koçët e volë tek gjyetia e fundit. Se ka një absurd. Domethënë, mendoj pak ti e kryeministër, një politikan, ke një aspirat, ke një ambicie, do t'i flasësh popullit tënd në diasporë dhe përfundon duke i folë atyre në punëzve patronazhistëve të Fierit edhe të Korçës. Domethënë, është absurd si proces. Domethënë, është një dramë nonsens. Pa, ti intereson PR-i. Kush është PR ndaj kujt? Pra po i flet Fierat. Ti imazhi. Po i flet, po mund të shkojmë Fierat, flas me Fierat. Ka kamufluar, nuk e ka shitur si. Shiko, vërtetun siç është sa. Ça ndodhte me se Koçët e Voli ka hyrë në themel diktaturës kaluar. Diktatori krijon dal nga dal, nga që është vendosur në krye të një administrate ineficiente, nuk arrin dot të marr atë për cilën është përpjekur, krijon një imazh artificial dhe pastaj rrethon veten me pasqyra që japin një realitet të deformuar. Ç'a bënte kjo pse gjyetin e fundit, nëse të kujtohet. Enveri shkon te gjyeti. Po që gjyetia i është një sfidë që jep aty ndje macho, ndje burrë, po edhe ti kujtonte që ishte lideri i luftës etj. Edhe shkonte me çifte atje, po as nuk shikonte, as kishte nishan, as ishte si ishte më para të punë. Dhe këta ja sillnin derën me lojtar, ja vendosnin para, vendosin çau ushtar që ta vriste që Enveri të kënaqë. Pra një tallje që këta të tjerë bënin me Enverin. Tash i mendoj pak e njëta gjë. Domethënë ky shkon në një sallë atje ku ja mbushin e ja çojnë nga Shqipëria, ja çojnë mbushin sallën. Pra praktikisht një tallje që është një degradim dal nga dal i autokracisë. Pra një njeriu që vjen një far pike që nuk është më efikas në punën që do të bëjë, përse ka një ambicie dreqëmore. Mendo tash sigurisht të kesh një audiencë tënde këtu, që e ke një sfidë, edhe të gënjein stafi dhe ta mbushin me njerëz që praktikisht nuk ekzistojnë. Pra me ndjekës fiktiv. Do të thënë ky është degradimi. Do të thënë në 11 vjet ai duhet ta kishte atje sallën, s'kishte nevojë fare nga Shqipëria, një unë s'kuptoj pse do të çonte nga Shqipëria. Ose e di dhe gënjen veten, ose nuk e di dhe e gënjen të tjerët, dhe ai nuk ka iden se sa larg është me ambicet e atij, aspirat që ai ka si çdo politikan. Së fund ditës, në qoftë se ti nuk arrin të bindësh dot njerëz, nëse nuk arrin dot që të duan njerëz të të vinë për takime, pse merresh me politikë, është pyetja. Është qartë. Le të themi përveç kësaj pjese, do doja me nismë thurje që ju drejtoni. Thën kjo pasi përballë kemi një establishment më shumë se sa të konsumuar. Pak ju e bëtë analizën tani. Nismë thurje, çfarë po bën aktualisht? Ne jemi në opozitë. Dhe opozita ka disa funksione. E para është të shërbejë si një pasqyrë për të kontrolluar dhe për të ekspozuar abuzimin që bën qeveria. Dhe ky lloj kontrolli është një lloj presioni i vazhdueshëm që e mban qeverinë në një lloj e kufizon në abuzimin që bën me pushtetin publik. Në këtë pikë ne kemi çuar 6 çështje në SPAK, disa për cilave janë konkluduar me arrestimet e ministrave dhe funksionarëve të lartë, disa të tjera janë ende në hetim. Kemi kallëzuar disa raste që përfshihen oligark shumë të rëndësishëm në Shqipëri. Kemi çuar raste ku përfshihen grupe kriminale që janë përfshira qoftë në pastrimin e parave apo në financimin e zgjedhjeve. Krahas kësaj kemi
bërë aq rol sa kemi për denoncuar abuzimin me pushtetin publik në disa nivele. Roli dytë që ka opozita është të jetë një alternativë. Pra, për çdo gjë që jep majoranca, për çdo projekt ligj, për çdo politik, të japë një alternativë tjetër ku njerëzit kanë mundësi të zgjedhin. Ne kemi çuar dy projekt ligje në parlament. Një ka pas të bëjë me sistemin zgjedhor, tjetri ka pas të bëjë me administrimin e pronave të përbashkëta këtu në këtë rast në e plazheve. Kemi bërë disa nisma brenda këshillave bashkiak, ku kemi çuar vazhdimisht nisma ligjore, kemi synuar të ngrejmë komisione hetimore brenda këshillave bashkiak. Dhe e treta që ka roli i opozitës është t'jap zë qytetarëve të cilët janë të papërfaqësuar. Me aq rol sa ne kemi, sepse ne kemi në zgjedhjet e fundit kemi fituar 5 vende në këshilla bashkiak, ne jemi përpjekur që vazhdimisht, pothuajse për ditë, çojmë letra institucioneve, ushtrim presion, kërkim informacion për problematika që janë në nivel vendor. E qartë. Pse ka një perceptim publik që nisma thurje nuk zë një vend të rëndësishëm qoftë sasior, qoftë cilësor në opozit për balet i Ramës, më të për sasior, sa, në sensin nuk jeni aq sa duhet, nuk keni aq hapësirë, ju mungon hapësira, nuk jeni aq të angazhuar sa duhet në terren, do me thënë jeni shumë në hije krahasimisht me një opozit që tashmë është shumë e konsumuar dhe ju keni avantaje nga të gjithë krahët, keni përballë një pushtet shumë të konsumuar, keni një opozit shumë të konsumuar, pra mund të zinit lehtësisht shumë territor. Pse keni pak nga ky i fundit? Okay. Apo është perceptimi i gabuar? Besoj pjesa cilësore ishte lapsus. Sasiore, okay. Korrigjova. Në lidhje me pjesën sasiore, pa dyshim që këtu ka një potencial. Po ka dhe një padurim. Pra njerëzit orë na e kanë sjellë më të hundës të gjithë. Pra gjithë klasa politike përfshi këta që janë në krye të opozitës. Pse nuk dalin këta të rinjtë? Pikërisht. Tani ne jemi këtu. Por kjo është një rrugë e gjatë. Dhe duhet kuptuar se kë kemi përballë. Pra ne bëjmë aktivitet për ditë, por çështja është që dikush ta marrë vesh që ne bëjmë aktivitet, do duhet që të jemi në agjendën e medias. Tani unë besoj që ju e dini pa aq mirë sa unë që agjenda e medias në Shqipëri është e kontrolluar. Po, patjetër. Është e kontrolluar nga interesa financiare. Për shembull, kur ne jemi çuar në SPAK një nga oligarkët më të rëndësishëm të vendit, kjo na ka penguar jashtëzakonisht shumë në edicionet kryesore mediatike, emisionet e darkës apo hapësira që na jepen kur ne bëjmë aktivitete për reflektimin në media. Po, ju mungon hapësira mediatike. Kjo është një pjesë. Po. Dhe na mungon jo rastësisht, na mungon sepse ato që ne themi krijon një lloj bezdie diku dhe e dyta sepse askujt as Ramës, padyshim atyre që janë kryet opozitës jo, nuk i intereson që këtu të ketë një alternativë tjetër. Pa nuk është se kanë me ne personalisht në këtë pikë, por të dyja palëve i intereson që të mbajnë njëri tjetrin në lojë. Sigurisht. E dyta është resurset. Pra ne kemi burime shumë të kufizuara financiare. Dhe në këtë pikë jemi shpesh shumë strategjik kur zgjedhim aktivitete. Për shembull, nëse ne do të kishim burime financiare, do të kishim të paktën e kishim filluar fushatën që tani në kuptimin e aktivitetit promovus të ideve tona edhe sigurisht njiftim sa më shumë votus. Ne nuk e nisim dot që tani. Po nuk është të thënë të bësh fushat me pesyje si që bëhet rëndom dhe me kosto, me fatur të majme. Fushat për shumbull si që bënte dikur Albin Kurti në Kosovë për shumbull. Merë një megafon edhe dilë në elektorat, në popull, thuaj unë jam këtu, ne jemi ndryshe nga këta, në direkt tek populli, po themi në një formë shumë modeste, po pa gjë. Këte e bëjmë ne. Pra, ne bëjmë takime publike, po thise çdo fundjavë, në përsheshe lagjesh, me 20 karrige rreth e përqark, me një forni, vinë qytetarët që plasin problematika lokale, pra kjo ndodhë vazhdimisht. Thelbi është që kjo nuk është ajo që presin njerëzit. Pra, këtu lidhim me pjesën e pritshmërisë. Këtu politika ka dominuar pjesën kryesore të jetës së shqiptarëve. Dhe njerëzit edhe kur presin të zëvend të ndryshojë diçka, shpesh pritshmëria është për të zëvendësuar të vjetrën me një model. Ne kemi një model politik. Pra, këto që thashun, problematikat e qytetarëve, për shembull,
Vetëm këtë javë ne jemi marrë me një rast tek Alidemi që lidhej me këto depozita që kishin vendosur mbi ujin, që ishin problematik direkte e bashkisë. Jemi marrë me një problem tjetër që ka të bëjë me drejtorinë e ujësjellësit. Dhe treta, jemi marrë me një problematik përket tek pjesa mbrapa mesazhe amerikane që lidhej me hapësirat e përbashkëta. Asnjë këtë rast as ka dalë në media, as nuk i kemi dhën një zë të madhe etj etj, sepse kjo është problematike e përditshme. Ju në rrjetet sociale i promovoni apo jo, sepse tani rrjetet sociale janë përditshme. Shiko, kjo është problematike e përditshme, padyshim. Kjo është problematike e përditshme. Marrin pjesë në mbledhje të Këshillit Bashkiak. Pra, nuk ka shumë reklam të punës sot, sepse në thelb unë mendoj që njerëzit duhet kujtohen për aktivitetin e partive politike në periudhën para zgjedhjeve. Pra, nuk mund ti të dominosh jetën e përditshme qytetarit me modelin që është bërë këtu 35 vjet. Po mirë, kam një pyetje tjetër. Okej, ju bëni, keni këtë agent, po themi takime lokale me qytetar etj etj. Pse nuk përkthehen këto në vota? Po, dhe, kjo s'është e vërtetë. Shikoj. Po sepse ju nuk besoj se keni bërë aq vota sa keni marrë në total, nuk është se keni takuar aq njerëz. Atëherë, se duket sikur bëjmë gjyqin tani të nismës turje. Ju besoj, ashtu si unë, ashtu si kushdo, nuk e kemi mbaru universitetin në klasë parë. Jo, interesi është që e di pra unë, e kuptoj pra. Sepse askush, dëshira është, kur vjen puna te establishmentit, gjithë janë kundër, ëh? E kuptoj. Në sensin për të mirë të gjithëve. Dëshira e njerëzve është që gjërat të ndryshojnë, por nuk ndryshon brenda natës. Nuk është e pamundur të ndryshojë brenda natës. Tani un kur kam hyrë në klasë parë, kam mësuar një arabetaren, kam filluar gradualisht, pastaj kam mbaruar universitetin e kështu me radhë. Ktu problemi kryesor i nismave të reja kanë qenë që e kanë lënë në mes. Dhe një nga arsyet pse e kanë lënë në mes ka qenë padurimi që posa rrezove brenda natës, posa rrezove me një palë zgjedhje, atëherë nuk ka vlen duetikësh, nuk është ky thelbi. Çdo gjë është proces. Çdo gjë në jetë është proces. Po ku qëndron ngërçi që ju të përqafonin po mas pra, nga populli? Edhe njëherë, nuk ka ngërç, ka jo, proces. Atëherë, më le të shpjegoj. Shumë njerë, juve pothuajse në të gjithë vendin ju njohin edhe që ekzistoni. Nuk është e vërtetë. Dhe un jam plotësisht dakord që ne kemi punë për të bërë. Po ajo që un refuzoj është trajtimi i situatës si fotografi dhe jo si proces. Pra, ne kemi marrë pjesë në 2021-shën për herë të parë në zgjedhje. Në 2023-shën, në çdo zonë, në çdo zonë të Tiranës, në çdo zonë të Korçës, në çdo zonë të Lezhës, në çdo zonë të Kuksit, ne jemi dyfishuar në zgjedhje. Ky është procesi. Ndërkohë, partitë e tjera, PS-ja, PD-ja, LSI-ja, në çdo zonë kanë ardhur duke rënë 25, 30, 45%. Këto janë proceset. Pra, kjo është ajo që ne duhet shohim. Ndërkohë që partitë e vjetra po bien, këtu po krijohen struktura të reja ku njerëzit përpijen të artikulojnë dhe të përfaqësohen përmes të rinjve. Ky është fakt. Tani, a do të ishte mirë që ne që në 2021-shin të kishim marrë më shumë vota se Lulzim Basha? Po, padyshim do ishte mirë. A ka qenë e mundur? Jo, nuk ka qenë. A e dinim ne që ka qenë e pamundur? Po e dinim. E megjithatë, kjo është një rrugë që ne kemi nisë. Dhe unë besoj që në 2025-ën ne nuk do t'ja dalim dot marrim 1 milion vota. Do ishte shumë mirë. Shqipëria ka nevojë që ne të rinjt bashkë marrim 1 milion vota, por nuk do t'i marrim dot. Po ç'a mund të marrim ne? Ne mundet që këtë rezultatin, që shkum në 12600 vota tani, ta çojmë 30000 ose 50000 vota. Me 50000 vota ne mund t'i zbresim cili ndo nga këta nga majoranca. Pra as Edi Rama, as Sali Berisha, as Lulzim Basha, as Ilirmet, as kush, të mos ketë mundësi të dominoj parlamentin. Ky është zhvillim shumë i rëndësishëm. Sepse po bëm këtë, ne mund t'i kushtëzojmë qeverinë që do të formohet, ligjet që do të kalojnë, pra praktikisht mund t'i heqim, ata mund t'a kenë gati makinën, t'i heqim çelësin e kuadrit që mos ta ndezin dot makinën pa ju imponuar. Dhe aty pasaj ju do të shikoni për 4 vite se si forcat e reja, të cilat deri tani mund t'jenë ignoruar nga klasa politike, të kthehen në një rol decisiv për të bërë një politikë krejt tjetër. Pra një politikë e cila sepse problemi kryesor që njerëzit kanë sot është që nuk besojnë që ne jemi ndryshe. Pra një pjesë shumë e madhe. E pra për këtë do pyes. Pra ky është një nga ngërçet, nuk besojnë? Shiko, ka dy ngërçe që ne kemi. Ngërçi i parë është nuk besojnë që jeni shumë më të mirë se ata të tjerët
Jo, këtë e beson edhe naivi më i madh. Atëherë, ideja është këtu. Ne kemi 1.600.000 votues aktiv. Duhet kemi edhe një 800.000, 400 deri 800.000 tjerë që rrin në shtëpi. Tani pyetja është si ka mundësi që në një flet votimi ku ke pedagog që të vinë me shkollim nga vende më të mira në botë, vinë nga Oxfordi, vinë nga universitete të tjera, dhe disa kriminalëve, disa votues që votojnë për kriminalë. Kjo është pyetja. Tani pyetja është thelbi është këtu në trupën e votuesve, nuk janë gjithë njësoj. Ka një pjesë janë të lidhur me interesa, dakor? Po. Ai për 4 vjet çdo hallja ka zgjidhur një numër telefoni, ai numër telefoni në fund 4 vjet vetë thotë ai diçka këtu, më sa vota ke shtëpia jote. Ka një pjesë motrën vllajin punë kushërinë e tjerë. Ka një pjesë tjetër që janë të lirë. Tani ç'a ndodh me këtë pjesë? Pse këta gjithë nuk kanë shkuar masivisht votën për trind? Pikërisht. Këta tani këtu dhe kjo është sfida jonë kryesore, sepse ata të parë unë s'kam çfarë bëj dhe as nuk kam aspiratë që ti përfaqësoj. Këta kanë dy sfida. E para besojnë, nuk besojnë që të rinjt mund të fitojnë. Dhe e dyta nuk besojnë. Mendojnë që vota e tyre s'do bëj asnjë ndryshim. Kjo është frika, frika që këta janë çuar shumë të mirë, por nuk do fitojnë dot. Këta janë çuar shumë mirë, por diau vjedhin votat. Po. Dhe pjesa e dytë, pra ankthi ose pasiguria e dytë ka të bëjë dakor, dhe votojmë ne këta, po këta do na bëjnë siç u bë Erin Velia, siç u bë Edi Rama, siç u bë Ilir Meta. Tani këto janë dy pengesat kryesore pse kjo pjesë masive e elektoratit. Para është më masive në të nduar, e dyta është më pak. Pse këta do këto kjo pjesë elektoratit nuk shkon me një herë. Dhe prandaj këtu po them që ky është një proces, ne duhet i bindim këta. Pjesën e parë kemi bindur, e para duke rezistuar. E di sa njerëz na thonë 2021 ne që ju do e lini, do ikni, do mbaren zjedhje, do dorëzoni, do lodheni, do ikni. Fakti që ne kemi rezistuar është një lloj treguesi i qëndrueshmërisë. Kështu që në këtë pikë kjo nuk vendoset më në pikë pyetje. Gjithashtu, ne fakti që fituam në Këshilla Bashkiake tregon që ne mund të fitojmë, pra po të organizohemi më mirë, mund të fitojmë. E treta, fakti që opozita është çpuntuar, pra është pluraliste tani, sepse njëri një kohë ishte o Rama o Basha, ose o Rama o Berisha, o Nano o Berisha. Tani është pluraliste, asnjëra palë nuk ka më monopoli për thë unë jam vetëm në opozitë. Në këtë pikë është bërë shumë më e mundur, për kanë ndryshuar edhe shoqëria, kanë ndryshuar edhe elektorati, është bërë shumë më e mundur që ne praktikisht të votojmë dhe të fitojmë. Kuptimi të fitojmë disa vende në parlament. Në lidhje me pjesën e që këta do bëhen njësoj si këta që kemi pas, ne na duhet na provojnë. Pra deri tani po japim prova në Këshillat Bashkiake. Do nuk kemi çeduar, kemi qëndruar, kemi rezistuar, nuk kemi treguar që jemi si këta në këtë pikë. Kur të jemi në parlament, t'ju imponohemi në mënyrë parimisht me disa çështje të cilat për cilat do i marrin votat qytetarëve. Dhe qytetarët e shohin që ne do të rezistojmë, ndjes për këtë. Qytetarët shohin që ne do rezistojmë dhe nuk do të, pra, do tregojmë me prova që jemi ndryshe, sigurisht në zgjedhjet pasajtarshme do kemi mundësi që ta 5 fishosh ose ta 10 fishosh rezultatin, siç ndodhi me Albin Kurti në Kosovë. Dhe ka dhe një zhvillim tjetër, di që po flas pak gjatë, po dua ta zbërthej këtë. Ka dhe një zhvillim tjetër që nuk ka qenë më parë. Për herë të parë në 34 vjet, drejtësia po hyn në territore që nuk ka shkelur kurrë. Pra, ka hyrë në grupe kriminale që ishin të angazhuar direkt me zgjedhjet, në funksionar të lartë, në funksionar të dorës dytë që janë administrata që blen edhe manipulon zgjedhjet, kështu që në këtë pikë edhe armiku përballë, armik do ta quaj, në fakt se ata që kanë plan për të vjedhur shtetin janë armik, po konkurrenti nga pamja politike, edhe ai nuk është më i njëjti. Pra, përveç se ka ndryshuar elektorati, ka ndryshuar edhe aktor politik. Pra Rama do futet në këto zgjedhje i çmontuar nga disa grupe kriminale të cilët deri dje i bënin vota. Që në këtë pikë unë besoj që 2025-a do të jetë shumë optimiste se ç'e mendojmë ne sot. Tani thuhet që bashkimi bën fuqin. Ka disa nisma të reja opozitare, e lëm pjesën e vjetër, që ndajnë të njëjtat pikpamje e të njëjtën betejë si ju. Pse nuk e shihni të arsyeshme të bashkëpunoni, të bashkoheni për të qenë më të fortë? I referohem këtu për shembull lëvizjes bashk.
E shohim të arsyeshme. Edhe kemi, në qoftë se ka një grupim që ka qenë më konsistent në kërkesën për të bashkuar, është një smathurje. Për shumë, ju përmendë Lëvizjen Bashkë. Para zgjedhjeve të 2023-shit, që në 2021-shit, i kemi bërë thirrje që dalim bashkë. Në atë kohë ishte vetëm një kandidat i tyre që ishte në Bulqis. Kemi bërë thirrje, nuk kanë dakord. Para 2023-shit, ata nuk përregjistroheshin dot, i bëm thirrje që dalim me një listë për bashkët për këshilla bashkiak dhe padyshim Arlindi mund dilte si kandidat për kryetar bashkie. Nuk pranuan. Kur Arlindi kandidoi për kryetar bashkie, ne nuk nxorëm kandidat pikërisht për të mos krijuar një lloj përçarje të votave, dhe rezultati tregoi që ato vota që shkuan për Arlindin për kryetar bashkie, ku erdhi puna ke këshilli bashkiak u ndan. Pra po të mbledhësh votat e Nismës Sturje dhe të Lëvizjes Bashkë, ndër totali është vota që mori Arlindi për si kandidat për kryetar bashkie. Pra një bashkëpunim i pashkruar, po. Që praktikisht po të kishim dalë ne me kandidat, do të ishin ndarë prapë ato vota. Mbas zgjedhjeve kemi bërë prapë një thirrje për të bashkëpunuar. Tani po bëjmë tentativa për të krijuar një platformë të përbashkët. Pra ne jemi konsistent në këtë. Jemi konsistent sepse megjithse për hir vërtet ne kemi opinione ndryshme. Pra bindje ndryshme politike, qasje ndryshme politike, të cilat unë mendoj që janë sekondare. Duken edhe aq të ndryshme, kam pasur edhe Arlindin studiot. Njëta gjëra kam dëgjuar. Atë edhe një herë, sfidën e kemi të përbashkët. Dhe këtu në këtë pikë, a gjërat që na bashkojnë janë më të rëndësishme se sa gjërat që na ndajnë. Kjo është arsye pse kemi insistuar. Çfarë ndan për shembull? M'jep një shembull që ta kuptoj. Të unë nuk shoh asnjë ti. Nuk duhet të theksoj atë pjesë, po patyshim për shembull ne nuk jemi marksist në këtë pikë. Pra, unë nuk besoj tek teoria e konfliktit. Unë nuk besoj, pra unë besoj që gjërat zgjidhen përmes institucioneve. Por nuk ka rëndësi thash, nuk dua të theksoj këtë pjesë. Ajo që dua të theksoj është që kemi shumë gjëra që na bashkojnë. Dhe në këtë pikë, ajo që thelbi i zgjedhjes 2025, unë besoj që duhet jetë midis ndryshimit substancial, themelor, pra të rinjve që propozojnë një gjë krejt ndryshe dhe të vazhdojmë siç e kemi pas. Me asnjë tjetër nuk bashkëpunonin radhat e opozitës, a? Po, edhe me Shqipëria bëhet. Adriatik Lapa, Edlira Çepani, po, edhe aktorë tjerë që janë aty. Pra ideja është forca të reja të cilat e kanë fjalën nga këta të vjetrit asnjë. Po nuk shoh që të ndajmë të njëjta gjëra, por betejat përbashkëta me ata kemi bërë dhe unë besoj që do bëjmë. Jo, nuk do të bashkoheshit për hir, po themi të rotacionit, të rrëzimit të Edi Ramës apo ishini bashk në këtë të keqe dhe me thënë drejtën unë mbas keni marrë ndonjëherë ftesa, keni tentuar feta, keni plan. Shiko, jo, nuk besoj që do të thonë unë nuk jam dakord në pikën që e para ne na duhet një ndryshim rrënjësor. Pra ne po themi që këtu zgjedhja në 2025 do të jetë do vazhdo. Të shoh të butë në këtë kundërshti. Ka vend edhe ja, për mbase rrugës apo je kategorik? Më lër ta shpjegoj. Po. Zgjedhja në 2025 do të jetë do të mbajmë gjëra siç kanë qenë apo do të ndryshojmë, do fillojmë një rrugë të re. Ky është thelbi. Dhe në këtë pikë është vështirë që me materialet e vjetra të bësh një gjë të re. Pra me aktorë të cilët janë përgjegjës për situatën ku është vendi sot, të nisësh një rrugë të re. Do të thënë, prandaj jam kundër kësaj. E dyta, un kam dyshime serioze që majoranca bashkëpunon me grupin e rithemelimit. Votimi për shembull për amnistin penale, po. Për është një ekspozim i jashtëzakonshëm. Por ja shtoni Lulzim Bashën nga ky lloj bashkëpunimi? Lulzim Bashë e shoh komplet pasiv, nuk e di a do jetë në zgjedhje, a është në zgjedhje, do të thonë nuk, por ata të cilët kanë marr flamurin e opozitës, pra tani rithemelimi. Rithemelimi që kanë edhe grupin më të madh parlamentar. Po. Kështu në këtë pikë, unë e kam shumë vështirë të bashkëpunoj ose ta shoh se si mund të bashkëpunojmë. Ndërkohë që praktikisht është një zgjatim i luftës që Edi Rama po i bën SPAK-ut, është një zgjatim i minimit që po i bëhet drejtësisë. Pra, si mund ta amnistosh njerëz që kanë 10 vota? Dy nga veprat penale që janë amnistuar janë vepra penale që lidhen me krimin zgjedhor, pra me vjetën e votave. 15 nga veprat që janë amnistuar janë korrupsioni. Pra,
si mund të bashkosh votat duke qenë në opozitë, bashkosh votat me majorancën e Tiranës për të falur ata që janë dënuar për korrupsion, ata që janë dënuar për vjetin e zgjedhjeve. Kështu që duke shumë vështirë të bashkëpunosh edhe për këtë arsye, sepse kam dyshime serioze që ata duan realisht një gjë ndryshe nga kjo që kemi. Plus pasaj që kanë qenë në pushtet edhe... Vazhdimësia e këti bashkëpunimit mundshëm, a vazhdon me përpjekjet për të ndërhyrë në reformën në drejtësi, referohem këtu një propozimit të fundit nga Partia Socialiste për një komision të posaçëm, ose e keni ndjekur? Unë... Si e keni lexuar këtë tentativ? Ashtu sikur se është thënë deri më tani të paktën në media nga shumë analiza, që po tentohet kapja e SPAK si interesi për bashkët, i Ramës, i Berishës, pra një bashkëpunim underground. Tani, prajnë thashë që se në politik, gjithmonë ndarja që shpesh quhet ndarja ideologjike është përgjigje ndaj një pyetje. Dhe këtu pyetja në lidhje me raport me drejtësinë e ndan Edi Ramën, Ilir Metën dhe Sali Berishën në një kamp. Pra ata janë bashkë në këtë pikë. Pra ata kanë një hall të përbashkët. Për herë të parë në 34 vjet, të tre kanë probleme familjare me drejtësinë. Pra jo vetëm personale, po familjare. Pra të tre familjet që përmenda janë të prekura, janë në hetim. Kështu që në këtë pikë unë kuptoj që ata kanë luftë jeta vdekje me drejtësinë. Të padyshim që do përdorin pushtetin që kanë në parlament për ta ndryshuar. Dhe kjo është një arsye më shumë. Konkretizohet, rrezikohet reforma në drejtësi. Në këtë moment e pengojnë, mund ta pengojnë vetëm ndërkombëtarët. Po pse kanë reaguar deri tani ndërkombëtarët? Kanë reaguar. Në 2000, jo, e di që kanë reaguar, po pse kanë reaguar në mbështetje të kësaj nisme? Okej. Në këtë moment mund ta pengojnë vetëm ndërkombëtarët. Në 2025 mund ta pengojë votuesi. Pra votuesi mund zgjedh që t'ja u lë këtë majorancë kushtetuese që ata kanë për ndryshu kushtetutën, për të pengu SPAK-un, për të pengu drejtësinë, për të vazhduar siç është bërë në 34-35 vjet, apo do duan t'ja heqin këtë pushtet nga dora kësaj majorancë të zgjeruar që sot është krijuar midis Ramës dhe Berishës. Si keni lexuar ju që në lidhje me ndërkombëtarët, unë besoj që është keq interpretim mediatik qëndrimi i ndërkombëtarëve për iniciativë. Në asnjë rast. Çdo nismë që kanë thel luftën ndaj korrupsionit e tjerë etj. Por asnjë hap, një sekond. Por asnjë hap mbrapa për gjërat që janë arritur në reformën drejtësi. Pra, mos xhbëni asnjë gjë nga gjërat që kemi arritur për reformën drejtësi. Ka qenë kaq eksplicite kjo, sa unë nuk e di pse mediat mund ta interpretojnë. Unë e di pse do ta keq interpretonin, po nuk e di pse një njerëz që lexon deklaratën nuk e lexon siç është për të lexuar. Në këtë vend çdo gjë është bërë interpretueshme. Po kjo është eksplicite. Pra, padyshim, nëse doni bëni reforma për sa i përket integrimit bashkimit evropian etj. Etj. Në rregull. Asnjë hap mbrapa çka kemi arritur deri më sot. Dhe këtu ndërkombëtarët, tani nuk po merrem me gjithë ato që quhet toolboxin e ndërkombëtarëve për presion ndaj qeveritarëve të korruptuar në Shqipëri, po kemi parasysh vetëm dy raste. Reforma në drejtësi është votuar me pahir, të jenë sigur, të gjithë ta që shajnë sot, në atë kohë e kanë votu, dhe dyta ka qenë ligji për dekriminalizimin. Pra, njerëz të cilët me njëherë u përjashtuan nga parlamenti sepse ishin të kriminalizuar, pra ishin dënuar për vepra penale, e ngritën dorën votuan për ligjin e dekriminalizimit. Çka më bën mua të besoj që ndërkombëtarët kanë disa instrumente që kur vjen puna tek zyrtarët e korruptuar shqiptar mund të imponojnë fatmirësisht që të mos ia dalin ta ç'bëjnë reformën në drejtësi. Meqense jemi tek drejtësia, si e vlerësoni ju bilancin e deri tani shumë të SPAK-ut? Të shkëlqyer. Është nuk keni asnjë rezervë? Padyshim që kam rezerva, sepse unë... Të llojit? Është vënuar shumë, pra ka ecë shumë nga dalë. Po jo të llojit influencë nga pushteti, nga majorancët tjere. Fakti që majoranca të detyrohet të bëjë amnisti për të falë ata që këtë dënu SPAK-u, do thotë që se ka pas ndorë, se bëta kishtë ndorë, se kishtë dënu fare. Kjo më tregon mua që SPAK-u nuk është në kontrolin e majorancës. E para. E dyta, nuk do bëte sens që me rastin e Sali Berishës për shumë. Pra, ka vënde diktatoriale, ose autokraci, ku lideri opozitës arrestohet nga qeveria. Pra, qeveria ka influencë mbi drejtësi dhe fut në burg liderin e opozitës.
Në këto vende, lideri i opozitës nuk bën pallate. Nuk merr leje ndërtimi, nuk bën para, sepse praktikisht qeveria e ka është sul. Tani, në një vend që qeveria i jep leje ndërtimi liderit të opozitës apo edhe disa liderëve të opozitës, mua më bën besoj që qeveria s'ka një hall të madh me liderin e opozitës. Kështu që shoh asnjë arsye pse do ushtronte presion për ta futur në burg, ndërkohë që pastaj të fusë burg dhe njerëz të vet. Kështu që nuk i besoj këtyre teorive konspirative. Po a duhet punon të sfak më shpejt? Po. Ne kemi çuar çështën e parë fare në sfak. Do të thënë ditën e parë të punës sfakut ne kemi shkuar ndaj atje dhe kemi çuar kallëzuar rastin e aferën e sterilizimit. Dhe mori 4 vite për të hetuar, derisa erdhi Dumani që avancoi dosje. Tan gjatë 4 viteve shumë vepra janë parashkruar aty. Pra nuk mund të ndjekësh më penalisht. Kështu që padyshim që është shumë kohë. Por unë e kuptoj gjithashtu që është proces i vështirë. Janë shumë dosje, është proces hetimor, nuk është kollaj që të vërtetosh fajsinë e dikujt. Kështu që në këtë pikë e kuptoj dhe vjen edhe nga i padurimi që ju paraqitet në fillim edhe ndaj lëvizjeve të reja. Pra ne kemi 34 vjet që presim dhe duam që gjërat të marrin shpejt. Dokut do kone vet. Çfarë marrëdhënie keni ju me ndërkombëtarët ose më saktë si keni marrëdhëniet me ndërkombëtarët? Të shkëlqyer. I referoheni? Pra, si të shkëlqyera. I referohem këtu përgjithsisht për fajsive diplomatike se to kemi. Për shembull ambasadorja amerikane, ish ambasadorja amerikane në Shqipëri Uri Kim ishte një mbështetëse e madhe e juaja. Kur pran jush u katapultua ish deputeti e Partisë Demokratike Rudin Hajdari për shembull. Ambasada amerikane doli hapur në mbështetje të kandidaturës së saj për qarkun e Elbasanit. E të tjera si këto, pra nën dhe shumë është lexuar si një mbështetje fort e amerikanëve për ju. Ka diçka më shumë se shiko. Padyshim nuk është sekret që ne besojmë që Shqipëria e ka vendin në perëndim. Kështu që për pasoj, kemi bashkëpunim me ambasadat perëndimore, shtetet perëndimore, që janë Britania, SBA, Bashkimi Evropian. Po në çfarë forme keni bashkëpunim? Gjermania, pra, po në disa forma. Në kuptimin e ne jemi përpjekur që të në një farë mënyrë të influencojmë influencën që këto shtete kanë mbi reformën në Shqipëri. Pra, përmes sugjerimeve, ekspertizës, ideve që ne kemi pasur kontaktit direkt me ta, për shumë ju përmëndët rastin e zonjës Rudina Hajdari, por Rudina Hajdari në atë kohë ka qenë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Dhe ne jemi përpjekur që ta përdorim edhe mbështetjen e ndërkombëtarëve që aq influenca ata kanë pasur ke Reforma Zgjedhore. E dyta, ata na kanë mbështetur në disa aktivitetet tona, për shumë organizimin e disa akademive politike për trajnimin e trinjve. E treta, na kanë ndihmuar që bashkëpunojmë me institucione të tjera politike jashtë Shqipërisë, në këto vende fqinje që tham. Kështu s'ka një surprizë tu pas kanë një ndihmë për ju, sepse un kam pasur edhe nisma të tjera të reja në studio dhe jo kaq bashkëpunim konkret. Po investohen më shumë tek ju, ju shohin si një alternativë, kërkojnë të rriteni. Unë besoj që e kanë tek të rinjt. Duket si një përkujdesje më speciale. Nuk besoj, është për të rinjt shqiptar. Pra, është një mbështetje për të rinjt shqiptar, është një mbështetje për demokracinë në Shqipëri dhe ata e kuptojnë që praktikisht e ardhmja e vendit i përket të rinjve. Kështu që në këtë pikë ne përfaqësojmë fatmirësisht një qasje perëndimore. Nuk ka vetëm aktor pro perëndimor në Shqipëri, ka edhe aktor që marrin mbështetjen nga ambasada e Rusisë për shkakun, kupton? Padyshim që ata do t'i shikoni afër me ambasadën e Rusisë. Ne nuk jemi këta. Ne bendojmë që ardhmja e Shqipërisë duhet të jetë drejt perëndimit, drejt Bashkimit Evropian dhe sigurisht që do na shikoni të bashkëpunojmë me ambasada perëndimore se ky është modeli që ne besojmë. Po nuk është se ka një trajtim special për nismëthurje në këtë pikë apo mbështetje specifike për nismën dhe jo në fakt për atë që ne përfaqësojmë. Është rritur ndarësia e nismës thurje? Jo, është konstante. Do të thënë ne kemi një strukturë tjetër të organizimit. Pra ne thashë është tjetër model organizimi. Për shembull, partitë e vjetra janë mësuar me kohën e Partisë Punës që kishte
grup seksione, deg, ata mlidheshin, diskutonin, shpesh këtu diskutojnë për vende pune apo premtime për vende pune. Ne kemi organizuar në formë fushatash. Pra, ne ndërmarrim her pas here nisma, që kanë bën me, për shumë tani, po adresim, kemi dy qështë, një të që më gjukat kushtetuse që lidhet me pensionet, dhe një tjere që ka të bëj me sistemi taksimit. Dhe për këto nisma, kërkojmë mbështetjen e njerëzve, njerëzit vinë për aktivitete, firmosin, mbështesin, marrin pjesë në format nga më të ndryshmet. Ata nuk e në antarë të nisë mësturë, pa ta janë mbështetës. Por gjatë dyre fushatave, shumë nga ata fillojnë afrohen pak më tepër, angazhohen pak më tepër, marrin përsi për një përgjësi, dhe sigurisht që disa ikin, disa vinë, e kështu më radhë. Është një tjetër formë organizimi. Ju thatë pak më parë që e kemi të vështirë të ndërmarim fushat, të gjeret gjatë në teren për shkak të financave, jo, do thëja këtë, shiko, jo. Ideja është këtu, për shembull, të gjitha hapsira mediatike, të billboardet e rrugës. Jo, kam dhe të financa, se pa financa nuk bëgjë. Të gjitha këto janë me para. Po pikërisht pra, prandaj do bëja pyetje. Dhe të gjitha këto krijojnë sensin e prezencës. Pra, partitë e mëdha, për shumë e partinë e PSD-ja, Tom Doshi. Unë nuk besoj se ka më shumë ide politike se sa nisma thurje. Po ka shumë para. Dhe me ato para, kur fillojnë fushatë, është prezente. Kjo është thelbi asaj. Jo, e nisa këtë parantezë për t'ju pyetur direkt, kush ju financon juve? Ne kemi një buxhet që e marrim nga KQZ-ja në varësi të zgjedhjeve të 2021-shit. E, pra, bazuar në rezultate, e shumë minimalist. Është mjaftueshëm, të thash, ne nuk kemi para. Por është mjaftueshëm për të paguar zyrat, për të mbuluar aktivitetet, karburantin. Jo, e kam në këtë vëlletar, për shumë, dhe ka shumë subjekte që funksionojnë edhe, kanë dhe një solidarizim vëlletar. Atëherë, thelbi është këtu. Ne nuk jetojmë me politikë. Do të thënë, si unë, si Pano, të gjithë Marceli, edhe të gjithë aktorët kryesor të nisë mësturje nuk jetojnë me politikë. Pra ne nuk është se shkojmë në mëngjes në keselia e nisë mësturje dhe marim rogën. Funksionon kështu. Ne jemi njerëz që jetojmë me profesionet tona. Unë jam pedagog, Pano është gazetar dhe ekonomist, Marceli është regjisor dhe gazetar. Pra, kjo është një pjesë e aktivitetit tonë. Deri diku e kemi mbuluar më parë, kemi mbuluar vetë. Mbas zgjedhjeve të 2021-shit, edhe për shkak të propozimeve tona për sistemin e rizgjator dhe skemën e financimit, është aplikuar një skemë re, e cila të jep një buxhet në bazë të numrit votave. Ky buxhet na mbulon se shta shpenzimet kryesore. Ne kemi bëjmë dhe fundraising online, është minimaliste, por edhe aty ka njerëz të cilët na dhurojnë. Disa nga këto aktivitetet, si për shumë Akademia Politike që më përmënda, është mbuluar nga fondacione politike të lidhur me shtetet ndryshme. Të gjitha janë publike. Pra kjo është aktivitet modest, nuk kemi para, por nuk na duhen më shumë. Pa dyshim që... Jo, më shumë duhen, po... Në kuptimin, po, mirë do t'ishte, do na jepte mundësi për të pasme të për vizibilitet, por ajo që po thëja është që në fund të ditës, edhe me kaj sa kemi, ne kemi mundësi të komunikojmë me qytetarët. Pa dyshim që po të kishim më shumë vizibilitet, dhe fatkesish çdo gjë nga ato që përmenda pak më sipër që t'jep vizibilitet, kushton. Po të kishim më shumë vizibilitet, njerëzit do mendonin më shumë për ne se mendojnë sot për liderët e vjetër politik. Ne keni parasysh, kur zgjohet mëngjes Ilir Meta, i shkojnë mediat live. E shkojnë me ato pajisjet e transmetojnë live, sot Ilir Meta u zgjua dhe mendon këtë për Dumanin. Sali Berisha nga balkoni i ka mediat live. Shpesh kjo kushton. Në disa raste është pendim politik, në disa raste kjo kushton, është hapësirë që blihet. Jo, e di pse bëra pyetjen, sepse kur këtu krijohet një nismë re, del një individ i ri, po themi, në këtë treg të madh, njerëzit janë aq skeptik dhe aq dyshues se i ka bërë kjo kast prej 30 e kusur vitesh, mendojnë e dyshojnë, ose pas atij shihet një i fuqishëm, po themi, qoftë një nga këta të kësaj kaste, që do të garantoj vazhdimësinë kështu, qoftë në një biznesmen a oligark i fuqishëm, apo në një i huaj, ku e di unë, do me thënë, gjithmonë ekziston dyshimi që pas jush për shumë të shiet dikush tjetër, jo në rasti konkrete, më rasti shumë. Problem, edhe, shiko, ajta marim, kur nuk kemi prova, se... Ta, a jeni vetëm ju, apo
ka të tjerë të fuqishëm pas jush. Tani, kur nuk kemi prova, se unë kam zhvillu një sistem për të testu teoritë konspirative. Jo, prova s'ka askush, po nuk kuadrin e dyshimit. Atëherë. Unë kam zhvillu një sistem timin, do është ata që na dëgjojnë, kushdo që na dëgjojnë, ta përdorit e për vetë e vetë. Kur del një teori konspirative, ka dy mënyra. Një është provat. Dakor? Ne, duke qenë se jemi subjekt i financuar nga KGZ-ja, ne jemi të audituar nga të katër anët, sepse problemi këtu dhe legjislacioni këtu është shumë i kujdesshëm, sidomos për financimet huaja, sepse është frika e ndërhyrjes nga shtete armiqësore, si Rusia, Irani, etj. Kështu që, po kjo është pjesa e provave. Pra, e zëm që auditi, kontrolli i KGZ-s, kontrolli i fitatimeve, gjithta nuk kanë gjetur asnjë gjë, sepse ne jemi shumë sofistikuar. Po. Pjesa e dytë është logjika. Pra, si do silleshim ne po të kishim mbrapa një njerëz që ka ato paratë, zotja di hiç. Do na shikonin kudo. Do kishim blerë gjithë hapësirat mediatike, se do ishim të korruptuar. Po mirë, ka edhe një përgjigje për këtë, për ata që gjithmonë janë dyshues. Që hëse bëjmë për kamuflim. Pra ne kemi marr, janë të kujdesshëm. I kemi marr lekë. Po shkojnë abstraktë. Atë kuptojm, po un po të shpjegoj që ne do na duhet të kishim ato billboarde që njerëzit na shohin. Pra i kemi marr lekë, po s'po i përdorim. Pra ai që ne ka thënë që ka budallat, domethënë. Ja pas kemi hedhur. Pyetja ime e fundit, sigurisht kam shumë të tilla, po kanë dispozicion. Kaq është pyetja ime e fundit, si dhe kur e shihni fundin e treshës Rama, Berisha, Meta, me qënë se janë ata që i kanë provuar gjitha postet në këtë vënd, janë ata që kryesojnë këtë establishment prej 3 dekadash. Fundi i tyre ka nisur, tranzicioni politik në Shqipëri ka nisur, ka njerëz që ende nuk e shohin, po ka nisur, dhe unë besoj që 2024 do i marim me vete. Në fillim, vidi që jemi. Po, Edi Ramën, pak më vonë se ta, për shkak sepse është ende kryeministër, po në 2025-ën unë besoj shumë që Edi Rama nuk do të ketë më majorancë në parlament. Duke humbur majorancën në parlament, Edi Rama do jetë po aq përballë drejtësisë saç është sot Sali Berisha me Ilir Metën, të cilët unë nuk i shoh në parlamentin as. Këtë e keni pritshmëri? Po. Është, unë nuk kam asnjë informacion më shumë se ç'keni ju, por unë kam deduksion. Unë kam parë historinë e Shqipërisë, kam parë historinë e Rumanisë, e Malitzi, Maqedonisë, Kosovës. Kuajt edhe andej janë syt, duket sikur merrni këta janë informacione që informacion tek tuk më shumë nëse, se sa edhe media. Edhe nëse ata do të kish, nuk besoj që do i ndanin me mua, edhe nëse unë do të kisha, padyshim do kisha ndarë me ju, por nuk i kam. Si analizë e mendoj kështu. Falenderoj shumë që të kisha studiat. Edhe unë falenderoj prapse. Faleminderit të nderuar miq, me të pashoq do të rikthehemi të mërkurën e ardhshme, natën e mirë.